Endi botues Fishta kremtoj 30 vjetorin e themelimit të shtyp shkronjës, rrugëtimi së cilës u prezentua përmes një veprimtarie të organizuar në Lezhë. Botues Frano Kulli shprehet se ndërmori këtë nismë në vitet 90 për të nxjerrë nga terri veprën e poetit kombëtar A. Gjergj Fishta, ndërsa studiuesi Stefan Çapaliku vlersoi kontributin e këtij enti botues dhe u shpreh se botimi i veprave letrare është një mision më vete. Botimi nuk është thjesht një biznes, është botimi është një pasion. Ma dje mune me thanë se është një mision. Janë shumë të rallat të njerës të cilët në vend që të merën me një biznes tjetër, i cili mund t'i sjellin shumë herë, ma fitime ma të shpejta, ma të shumëta, ma të shumë fishta, të futet dhe të në thojza të bjerri ditën apo pasionin apo guximin e ti me libra, veçanërisht në kohën tonë. Përgjatë rrugëtimit 30 vjeçar, enti botues Fishta ka botuar kolanën e plotë A. Gjergj Fishtës, ndërsa së fundmi edhe veprën e Don Dremjedjes.